Shqip, nërruar shikuese, është edicion informativ në News 24. Kreu i prokurorisë posaçme Altin Dumani zhvilloi një bashkë bisedim pa kamera me gazetarët, ku mes të tjera shfoli edhe në lidhje me ish zëvëndës kryeministrin Arben Ametaj, për cilin tha se është bërë kërkesa për ekstradim, por procedura zgjat. Dumani bëri të ditur se po hetohen deklaratat në reportajin e Rai 3. Kreu i prokurorisë të posaçme SPAK Altin Dumani zhvilloi këtë të hënë një komunikim pa kamera me gazetarët, ku mes të tjera shfoli edhe në lidhje me ish zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj. I pyetur në lidhje me ekstradimin e tij drejt Shqipërisë, Dumani tha se kërkesa është bërë, por procedura zgjat. Që ditën që kemi bërë kërkesën për ekstradim, jemi në pritje, u shpreh ai, ndërsa nuk ka pranuar të prononcohet në lidhje me faktin se Ahmetaj ka bërë një kërkesë për azil. Dumani u pyet edhe mbi intervistën e dhënë nga Ahmetaj për televizionin Rai 3. Ai tha se lidhur me inceneratorët, çështja është nën hetim. Deklaratat e dhëna nga personi në fjalë po vlerësohen. Ka persona të hetuar, të arrestuar, një ndër ta është edhe zoti Ahmetaj, u shpreh kreu i prokurorisë së posaçme. Dumani u pyet edhe për fondet e Ipardit apo çështje të tjera të rëndësishme, për të cilat nuk pranoi të jap koment. Mbi dosjen për kompleksin Partizani, Dumani tha se ajo do të dërgohet në gjukat sa po të përfundojnë hetimet. Kreu i SPAK është pyetur edhe në lidhje me skemat e mashtrimit me mikrokredit dhe theksoi se SPAK ka vetëm një çështje të regjistruar, por nuk heton rastet e qytetarëve që janë mashtruar. Shpreh keqardhjen për atë që ndodhi përpara dyerve të SPAK, ka kërkesa të shumta nga qytetarë. Ligji na e ka përcaktuar qartë, tha Dumani. Lidhur me akuzat e vazhdueshme të Ilir Metës, Dumani nuk bëri asnjë koment, ndërsa për ato të Këlliçit për kompaninë 5D, kreu i SPAK i kërkoi atij të paraqesë prova dhe fakte në prokurori. Biznesmeni Gazmend Haxhia është ndaluar nga policia në aeroportin e Rinasit, ndërsa po kthehej nga Gjermania. Ndaj Haxhis, GKKO ka caktuar masën e sigurisë arrestit në shtëpi, pasi akuzohet për abuzimin me fondet e Bashkimit Evropian për agjencinë sa SPAK. Abuzimi me këto fonde çoi në pranga ish ministrin e shëndetësisë dhe ish drejtuesin e kësaj agjencie Ilir Beqaj. Biznesmeni Haxhia mori 2 herë parat për të organizuar të njëjtën konferencë, një herë nga Ministria e Turizmit dhe një herë nga SASPAK. Sipas dosjes së SPAK, biznesmeni drejtori vet konferenca në ardhmja e turizmit të qëndrueshëm mjedisor në Shqipëri e realizuar në 3 maj të vitit të shkuar, ndërsa nga SASPAK mori shumën prej 125.000 euro, nga Ministria e Turizmit mori shumën prej 385.000 euro për të njëjtin event të quajtur Festa. Është event duke u kontraktuar në të dyja rastet e njëjta shoqëri tregtare quajtur Landways International SHPK me ortak dhe administrator personin e tim Gazmend Haxhia. GKKO ka dhënë masën arrest me burg për Ilir Beqaj në Ermal Kurtulajn, ndërsa është caktuar masa e sigurisë arrest në shtëpi për biznesmenin Haxhia dhe menaxherin e futbollistëve Elton Marini. Deputeti Demokrat Aslan Dogjani është duke u hetuar për fshehje pasurie nga prokuroria e posaçme, e cila së fundmi ka kërkuar informacion nga disa institucione për pasuritë e tij dhe të personave të bashklidhur. Zyrtarisht SPAK nuk ka reaguar në lidhje me këtë çështje, por News 24 ka mësuar se hetuesit e BKH-s kanë kërkuar informacion në kadastër si edhe banka të nivelit të dytë për këtë çështje. Aslan Dogjani u pyet pak ditë më parë në SPAK, por në dalje i deklaroi se ishte për një kallëzim të bërë prej tij në 2020-ën. Pak ditë pasi u hapën tenderat për mirëmbajtjen e rrugëve me një fond rreth 12 milion euro janë ankimuar. Tenderat kanë të bëjnë me disa lote kryesore në qendër, Lindje, Korç, ndërsa operatorët ekonomik kanë patur rezerva për procedurat. Në javën e fundit të qershorit, autoriteti rrugor shqiptar hapi në seri një numër të konsiderueshëm procedurash të lidhura me mirëmbajtjen e akseve rrugore në vend, sipas modelit të performancës. Duket se që në këtë fazë të hershme, operatorët ekonomik kanë pasur rezerva për procedurat, duke bërë që të paktën 8 lote, kryesisht të lidhura me rajonin qendër Lindje, Korç, të ankohen. Fondi limiti të gjitha procedurave të ankimuara llogaritet pak më shumë se 1.2 miliard lek apo 12 milion euro. Si pas ankimimeve të paraqitura në Komisionin e Prokurimit Publik, procedurat për të cilat një operator ekonomik ka kërkuar rishikim të dokumenteve të tenderit, ka të bëjë me disa akse në Librazhd, Gramsh, Erseg dhe Korç.
Mirëmbajtja në bazë të performancës pra shikohet të mbuloj këto akse, si pas procedurave të shpallura për të paktën 48 muaj, apo për 4 vite. Procesi u asistua nga Banka Botërore për disa vite me një projekt që ndan të vendin në disa rajone. Procedura vazhdoj më pas nga qeveria me kontrata të reja afagjata. Shkurja e popullsisë dhe numri i katolikëve, shifrat të raportuara së fundmi nga të dhënat e censit janë shqetësimet që shpreh Kisha Katolike e Shqipërisë, që e fundit nuk është shumë e bindur edhe për numrin e katolikëve në vendin tonë, ndaj shumë shpejt do të nisë vetë një census. Kisha Katolike e Shqipërisë kundërshton rezultatet e censusit të publikuar së fundmi nga Instat. Zëdhënësi i konferencës i peshqënore të Shqipërisë Domark Pashkja deklaron se janë më shumë se 410.000 shqiptarë që kanë emigruar që nga 2011-ta. Ndaja i apeloj për politika të favorshme që të rinë të qëndrojnë në vend. Shkurja e popullsisë me rreth 410.000 njësi në krasim me censusin e vitit 2011. Ne mendojmë se numri është më i lartë se kaq. Është një fenomen që ne si Kishë Katolike e kemi ndjerë dhe e kemi shpreh her pas heret me reagimet tona si fenomen shpopullimin. Ne kemi qenë dëshmitar të largimeve masive të familjeve shqiptare jashtë Shqipërisë dhe e përjetojmë për ditë këtë plagë në famullit dhe zonat ku veprojmë. Kësaj duhet zhvillohen politika më të favorshme, arsimi dhe punësimi, që të rritë të gjejnë motiv për të qëndruar në vendin e tyre. Kisha Katolike nuk është shumë e bindur edhe për numrin e katolikëve në vendin tonë, dhe shumë shpejt do të nisë vetë një census, duke pretenduar se në Shqipëri ka më shumë katolik. Për sa i përket numrit katolikëve, mund të themi se nuk kemi element në dorë për gjykuar nëse realisht ky është numri i katolikëve në Shqipëri apo jo. Kurja e përgjithshme e popullsisë ka sjellë edhe kurjen e katolikëve dhe ikjen e tyre në vendet perëndimore, kryesisht në Evropë dhe në Amerikën Veriore. Në këto vite, ne si komunitet katolik nuk kemi kryer regjistrime specifike për popullsim. Prandaj edhe neve na lind një angazhim për të kryer këtë census në përdiocezat dhe famullit tona për ta njohë, edhe pse parafërsisht, por me realizëm numrin e katolikëve në territor. Po ashtu, Kisha Katolike u shpreh sërish kundër surrogacisë, ndërsa ka bërë një kërkesë zyrtare në kuvend për këtë projekt ligj që dënon me forcë. Largimet masive po braktisin fshatrat e veriut të vendit, Kabashi, një ndër fshatrat më pranë qytetit Pukës, sot lëngon nga braktisja masive ku rrezikohet dhe mbyllja e shkollës dhe banorët nuk kanë shërbimet mjetike. Panorama e vetme që ofron fshati plot histori janë shtigjet pa njerëz, banesat e kyçura në të shëmbur dhe braktisja pa kthim. Të dhënat e censusit të reflektohen më së miri kryesisht në zonat e veriu të vendit. Në fshatrat e Pukës ka fshatrat të cilët janë boshatisur totalisht, ndërsa në disa të tjerë jetojnë vetëm pak familje nga qindra që jetonin dikur dhe ato tashmë pa shërbimet më minimale jetike. Në fshatin Kabash, një ndër fshatrat më pranë qytetit të Pukës, dikur një ndër zonat më të populluara, sot ka pllakosur heshtja. Braktisja vret në çdo shteg drejt banesave të kyçura e nën pushtetin e ferrave, teksa dyqani fshatit, kisha, xhamia e çdo shërbim tjetër kanë mbetur kujtime të së shkuarës. Shkolla e Kabashit, dikur një ndër shkollat më me traditë prej të cilës kanë dalë shumë emra të cilët sot kontribuojnë për mbar Shqipërinë. Në shtaturin e kaluar e mbylli vitin shkollor me 5 nxënës e për vitin e ardhshëm nuk dihet nëse do t'i hapë sërish dyert për të funksionuar si institucion arsimor apo jo. Të vetmit banor që arritëm të takonim në fshatin Kabash janë Elezi dhe Feridi, të cilët flasin për Kabashin e historisë dhe traditave sot të praktisur. Shtëpijat janë shëm me fise janë larguar nga fshati, po të lëvizës në fshat. Rallë të akën në një njëri, vetëm gjanë shpijet, bërktisme, mullu thera, dhe me së thënë, është një përtarë kesh për shatin e Kabashit. Në shat nuk eksisten asë një dyqan, vetëm shkolla dhe shkolla është dhejtë bërktisjes, sëpse ka njëllë vetëm 5 në zonës. Vetëm lasë e thënë, jena 3 familje më, 3 familje nga 2 vetë, 6 vetë, 3 familje pa frimë. Si pas atyre pak banorve të mbetur atje, shkak për braktisjen e zonës është bërë dhe mungesa e shërbimeve. Ne vujmë edhe për ujnë e pishëm, si
fshatrat, malet tonat, fshatrat Kabash për shembull, kanë ujë të bollshëm. Dhe nëse kena i pik ujë. Kabashi është vetëm një ndër fshatrat ku plaga e braktisjes ka prekur pukën, prej të cilës duket se janë larguar rreth 42% e banorëve që jetonin në këtë zonë. Kryeministri Edi Rama u nis dje drejt Washingtonit për të marrë pjesë në samitin e NATO-s, ku shoqërohet nga ministri i jashtëm Igli Asani. Takimi i nivelit të lartë të vendeve anëtare të NATO-s do të zhvillohet nga sot deri në 11 korrik dhe mbahet në kuadër të 75 vjetorit të themelimit të aleancës. Në këtë samit pritet ofrohet mbështetje më tejshme ndaj Ukrainës, ndërsa Kievi pret edhe një ftesë për anëtarësimin aleancën veri atlantike. 75 vjet më parë, 12 vende nënshkruan Traktatin Atlantik të Veriut në Washington DC për të siguruar mbrojtjen e tyre kolektive në një botë të paparashikueshme. Partia Socialiste do të kandidojë me Vangjel Tavon në zgjedhjet e 4 gushtit për kryetar të Bashkisë Himare. Në mbledhjen e Kryesisë Socialiste u vendos gjithashtu edhe shtyrja e Kongresit zgjedhor për datën 27 korrik. Vangjel Tavo është i përzgjedhur i Partisë Socialiste si kandidat për kryebashkiakt i Himarës në zgjedhjet e 4 gushtit. Kryesia e Partisë Socialiste mori vendimin për të përfaqësuar me prefektin aktual të Qarkut Vlorë në përballjen elektorale, e cila do të përcaktojë drejtuesin e 3 viteve të ardhshme të Bashkisë Himarëm. Figura Vangjel Tavo zgjedhet si një figurë e cila është një figurë e njohur politike, njohur si asaj zone, asaj në Ukrainë, dhe pashu vjen nga një disa betejë elektorale, gare elektorale, të cilat e kanë përgatitur atë për të qenë një kandidaturë shumë e përshtatshme dhe për pashtu një kandidaturë përfaqësuese atij komuniteti. 4 gushti është shumë afër, do të kemi një garë të qetë elektorale dhe ne shkojmë për të pasur një rezultat jashtëzakonisht pozitiv në Bashkinë e Himarës. Kupola drejtuese e Partisë Socialiste vendosi gjithashtu në mbledhjen e mëngjesit të kësaj të hënë të shtyjë mbajtjen e Kongresit zgjedhor. Kongresi që ishte parashikuar të mbajë me 20 korrik do të zhvillohet një javë më pas. Gjatë mbledhjes së kryesisë, mësohet se kryetari Edi Rama ka theksuar nevojën që në Asamblenë e Re Kombëtare, që do të zgjidhet në Kongres, të përfshihen sa më shumë figura të reja, duke kujtuar udhëzimin partiak që sanksionon se 2/3 e anëtarëve të asamblesë të jenë të rinj. Kritik në qasjen e tij, Rama mësohet të jetë shprehur se Kongresi do të jetë shtysë fort për Partinë Socialiste të vitit 2030 dhe për Shqipërinë 2030, duke nisur nga ripërtëritja e strukturave të partisë në bazë. Diskutuam mbi mbarvajtjen e Kongresit, i cili do të zhvillohet në datën 27 korrik, një Kongres i cili është një Kongres zgjedhor, ku do të zgjidhet Asambleja e Re Kombëtare e Partisë Socialiste, forumet e saj më të larta, por do të ketë diskutime për situatën të cilën në vizionin e vitit 2030 po funksionon dhe çfarë kemi realizuar në këtë aspekt. Delegatët socialistë do të votojnë në Kongresin e 27 korrikut, anëtarët e Asamblesë së Re Kombëtare të Partisë Socialiste. Në këtë forum të lartë vendimarrës pritet të prezantohet edhe një platformë, e cila do shërbejë për zgjedhjen e kandidatëve socialistë për deputet në zgjedhjet parlamentare të vitit 2025. Fredi Beleri pa ditë presidentin Begaj që caktoi datën e zgjedhjeve në Himar, pasi sipas tij është shkelur afati apelimit të vendimit të KQZ-s që i hoqi mandatin. Ai kërkon që të pezullohet zbatimi i dekretit deri në vendimin përfundimtar. Ndërkohë, me një tjetër kërkesë ai është drejtuar drejtorisë së burgjeve për të lejuar për të qenë fizikisht në mbledhjen e Parlamentit Evropian në 15 korrik. Ndërsa majoranca ka ndezur motorët e fushatës për zgjedhjet e pjesëshme në Bashkinë e Himarës dhe do të garojë me Vangjel Tavon, nga burgu Fredi Beleri pa ditë në gjykatën administrative, presidentin e Republikës, ai kërkon pezullimin e zbatimit të dekretit të Bajram Begajt, i cili caktoi 4 gushtin si datë për zgjedhjet në Himar, duke pretenduar se bie në kundërshtim me kushtetutën dhe kodin zgjedhor. Alfred Belerit ju ndërpre mandatin nga komisioneri shtetror për zgjedhjet, Ilirian Celibashi, sepse u cilësua fajtor për akuzën e shitblerjes së votës dhe u dënua me 2 vite burgim nga gjykata apelit të posaçëm. Pasi e thirri dhe e dëgjoi Belerin, por edhe palët e tjera, Celibashi konstatoi papajtueshmërinë e mandatit të tij. Në të njëjtën ditë, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave informoi presidentin për vakancën dhe Bajram Begaj dekretoi datën e re të zgjedhjeve. Në padinë e dorëzuar në gjykatën administrative, Beleri pretendon se dekreti bie ndesh me ligjin, pasi nuk i është lënë afat për të ankimuar vendimin e KQZ-s. Sipas ligjit, gjykata administrative duhet ta shqyrtojë brenda 5 ditësh padinë e Alfred Belerit.
Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka reaguar për heqjen e mandatit të Fredi Belerit nga KQZ, Meta tha se shteti u ngrit në këmbë në të njëjtën ditë kur u inaugurua tuneli Llogaras, një teknik që sipas tij është në funksion të zgjedhjeve që do të mbahen në Himar. Flagrancën ku shkapur narkoshteti Edi Ramës dhe ramaforma ti dhe dumdumanve ti, që ka të bëj pikrish me shpallën e pavlefshmërisë së mandatit të kryetarit të zgjedhur të bashkisë Timarës, Fredi Beleri, të cilin pasi e penguan betoi duke burgosur politikisht, si dhe pasi dekretuan rrufeshëm datën e zgjedhjeve në Himar brenda 2 orëve, pa pritur afatin e apelimit, përkundrazi, duke caktuar datën e zgjedhjeve që tregon provën e radhës të kapjes totale të shtetit dhe drejtësisë nga narkoshteti, ramaforma dhe mafia ndërkombëtare që pastron parat në vendin tonë. U ngritë në këmbë brenda pak orësh për të vënë në zbatim projektin kriminal të Edi Ramës, përrëmbimi me çdo kusht, jo thjesht mandatit legjitim të Fredi Belerit. Sipas një skenari të mirëmenduar dhe me regji të paracaktuar, e gjithë kjo maskarad ndodhi pikrisht në ditën kur Rama inauguronte tunelin e Llogaras, një tjetër vepër super korruptive që inaugurua jo në funksion të turizmit, siç u propagandua, por në funksion të fushatës së zgjedhjeve të parakoshme në Himar dhe në funksion të përshpejtimit të pastrimit të parave në Himarën si lavatriçen e Edi Ramës. Partia Socialiste ka depozituar zyrtarisht në kuvend projekt ligjin për ndryshime në kodin zgjedhor. Nisma adreson saktësime mbi ushtrimin e votës së shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit, që do të administrohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Gjithashtu nisma ligjore ndryshon edhe formulën e hersit që mundëson darjen e mandateve të deputetëve. Në kushtet e mungesës së konsensusit politik me opozitën në grupin e dialogut, Partia Socialiste ka ecur e vetme me propozime konkrete ligjore për ndryshimet në kodin zgjedhor. 7 deputetë socialistë kanë depozituar këtë të hënë zyrtarisht në kuvend projekt ligjin, qëllimet e të cilit janë adresimi në ligj të votës së diasporës dhe formulës së hersit që mundëson darjen e mandateve të deputetëve, si reflektimi 2 vendimeve detyruese të gjykatës kushtetuese. Sipas Partisë Socialiste, votimi shqiptarëve jashtë vendit do të organizohet dhe administrohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që duhet të marrë vendimin për përfshirjen për herë të parë të votimit nga jashtë vendit në procedurat e zakonshme të votimit. Sipas nismës, zgjedhësi me vendim jashtë Shqipërisë dhe që dëshiron të votojë duhet të regjistrohet në listën e zgjedhësve jashtë vendit. Kjo është një listë e vetme në shkallë vendi që përmban emrat e shqiptarëve të regjistruar në regjistrin kombëtar të gjendjes civile dhe kanë shprehur vullnetin të votojnë nga jashtë vendit. Regjistrimi i zgjedhësve jashtë vendit realizohet nga KQZ-ja. Procesi i hartimit të listës së zgjedhësve jashtë vendit fillon 100 ditë para datës së zgjedhjeve dhe përfundon 50 ditë para kësaj date. Lista e zgjedhësve pas përfundimit të procesit nuk ndryshon asnjë rrethan dhe për asnjë shkak pas afatit parashikuar në këtë pikë. KQZ 50 ditë përpara datës së zgjedhjeve publikon listën e zgjedhësve që votojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Shtetasit shqiptar që janë regjistruar në listën e zgjedhësve jashtë vendit pas përfundimit të procedurës së regjistrimit sipas këtij neni, ç'regjistrohen nga lista e zgjedhësve brenda vendit. Socialistët propozojnë që votimi i diasporës të kryhet me postë, edhe pse nuk specifikohet nëse do të shfrytëzohet posta zyrtare shqiptare apo ndonjë shërbim postar privat. Shërbimet postare do të paguhen nga vetë zgjedhësit, thuhet në projekt ligj. Ndërkohë vota e tyre do të lexohet për qarkun ku ata kanë deklaruar vendbanimin e fundit para largimit nga Shqipëria. KQZ-ja dërgon nëpërmjet shërbimit postar fletët e votimit dhe çdo material tjetër zgjedhor dhe informativ në adresën e deklaruar në vendbanimin e zgjedhësit. Fleta e votimit është e njëjtë me fletën e votimit që përdoret brenda territorit të Shqipërisë. Fletët e votimit të plotësuara dhe të sekretuara dërgohen në adresën zyrtare të KQZ-s nëpërmjet shërbimit postar me shpenzimet e zgjedhësit. Fletët e votimit të dërguara nga zgjedhësit jashtë vendit dhe të administruara numërohen në ambientet e KQZ-s. Fletët e votimit të dërguara nga zgjedhësit jashtë vendit në momentin e mbritjes në KQZ ndahen sipas zonës zgjedhore të vendbanimit më të fundit të zgjedhësit para largimit nga Shqipëria. Procesi numërimit dhe vlerësimit të tyre kryhet nga administrata e KQZ-s dhe tabelohet në tabelën e rezultateve të zonës zgjedhore përkatëse. Projekt ligji propozuar nga socialistët saktëson edhe çështjen e formulës së hersit, që mundëson darjen e mandateve për deputet sipas votës preferenciale. Hersi sipas formulës së re të propozuar nuk do të jetë më i madh se 7000 vota. Në fillim përfitojnë mandat kandidatët që kanë marrë një numër votash parapëlqyese më të madh se hersi i ndarjes së mandateve.
Hersi ndarjes së mandatave është numri që del nga pjesëtimi i numrit të votave të subjektit zgjedhor me numrin e mandatave të fituara nga subjekti përkatës dhe pjesëtuar me 1.5. Në çdo rast, hersi ndarjes së mandatave nuk mund të jetë më shumë se 7000 vota. Në rast se hersi ndarjes së mandatave që përfitohet nga pjesëtimi similar të është një numër me mbetje dhjetore, si herës merret numri plot më i afërt. Prakligjit depozituar nga Partia Socialiste për të votuar në kuvënd kërkon të paktën 84 vota deputetësh, të cilët majoranca nuk i gëzon. Megjithatë, Partia Socialiste ka bërë publikisht të qartë se nëse ndryshimet nuk do të votohen, atëherë në zgjedhjet parlamentare të vitit 2025 do të shkohet me kodin aktual zgjedhorëm. Do të ndjekim tani nga selia e Partisë Demokratike Klevis Balliu në një deklaratë për median. Përshëndetje. Partia Demokratike ka denoncuar në vimësi dhe me përgjegjësi shoqërore dhe kombëtare gjendjen alarmante të arsimit në Shqipëri. Pak ditë më parë nga kjo foltore, dënuam degradimin e shënuar me rastin e dhunës në Fakultetin e Ekonomisë, ku një pedagog dhunoi fizikisht kolegen. Para pak javësh ngritëm zërin kundër drejtoreshës dhe një mësuese në gjimnazin Qemal Stafa, që mashtronin gjimnazistët me bursa studimi për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një rast tjetër, ndoshta edhe më tragjik dhe më domethënës, për katastrofën ku ka hedhur rilindja shkollimin e fëmijëve shqiptar, vjen nga Durrësi. Një drejtor shkolle në këtë qytet, me tradita në kulturë, arsim dhe trashëgimi, ishte shpërndarës lëndësh narkotike. Ai që duhet të ushqente fëmijët me dije dhe dinjitet, ushqiste drogë. Ai që duhet të ishte modeli për adoleshentë të dursak, nuk ishte më shumë se një bandit. Kjo është fytyra e rilindjes në arsim, dhe të gjitha prallat e propagandës janë për të hedhur hi syve të shqiptarëve. Por si erdhëm deri këtu? Në përrrugët e rilindjes e Edi Ramës nuk ecën me arritje, por me ilegalitet. Për 11 vitesh, në arsim nuk e mërohesh apo bën karrierë në bazë të arritjeve dhe diplomave, por vetëm nëse je i besuar i qeverisë. Patronazhisti që vjedh zgjedhjet për të kapur një punë dhe vjedh të ardhmen e nxënësve për të kapur ndonjë lek. Në një narkoshtet nuk mund të kesh tjetër veç se narkoarsim dhe narkomësues. Në shkollat e narkoshtetit gjen më lehtë drogën sesa librin. Në mentalitetin e narkoshtetit, modeli janë trafikantët e qeverisë dhe jo njerëzit e dijes. Prandaj shqiptarët zgjedhin të ikin. E kanë të pamundur të shohin fëmijët e tyre të drejtohen nga kriminal dhe të mësohen nga bandit. Të nderuar qytetar, duhet të heqim fëmijët tan nga goja e jenave të rilindjes. Ose duhet të ikim të gjithë, ose të largojmë bandën e narkoshtetit. Vjedhjen e jetës me onkologjikun dhe të ardhmes me bandit nga qeveria e deri në përshkolla duhet të ndalim. Bashkohu me opozitën, të enten në ora 20, nuk është betej për t'i dhënë qeveris një mësim, po për të larguar nga arsimi, nga zyrat e shtetit, ata që përveç drogës nuk kanë mësim tjetër për t'i dhënë fëmijëve tanë. Faleminderit. Ndoqët Klevis Balliu do të vijoj me lajmet, nuk përfundojnë problemet për Lulzim Bashën, pasi disa nga mbështetësit e tij të zhgënjur nga ish kryetari i Partisë Demokratike, po tentojnë të krijojnë një parti të re. Engeleda Libeja, Edvin Kulluri, Roland Beko, Rezart Kthupi, janë ideatorët të levizjes politike të quajtur IDE, ose Iniciativa e Demokratëve Euroatlantik. Vendimi i gjykatës së apelit, i cili i dha vulën Sali Berishës, bëri që në grupimin Bashë të nisin diskutimet se çfar do të ndodh me të ardhmen e tyre politike. Në tryezën e diskutimeve të forumeve të grupimit Basha, u hodhën disa ide, krijimi një partie të re, t'i bëhet rekurs vendimit të apelit, apo se cili të shkojë në punën e tij. Lulzim Basha tha publikisht se do të bëj rekurs të vendimit, me shpresë diçka e till mund t'i kthej vulën e Partisë Demokratike. Por një shumicë tjetër, antar të kryesis, deputet, apo antar të këshillit kombëtar, nuk janë në të njëjtin ide me Bashën, të cilin e votbesuan më 29 korrik 2023 për të drejtuar PD-n zyrtare. Por kjo përplasje ka sjellë një tjetër përçarje në grupimin Basha, pasi sipas burimeve për News 24, deputeti Engeleda Libejaj, Edvin Kulluri, Roland Beko, Rezart Kthupi, Agron Kaplanaj, Gjergj Hani janë duke menduar krijimin e një partie të re, dhe kjo lëvizje e tyre nuk e ka miratimin e Bashës, ndërkohë që kjo lëvizje është edhe një përgjigje edhe ndaj tij, pasi ish bashkëpunëtorët vlerësojnë se ai pati 10 muaj kohë për të treguar se kishte ndryshuar dhe se kulmi ishte kur ai nuk pranoi krijimin e një partie të re. Po ashtu, i njëjti burim deklaron se ka një pak kënaqësi ndaj Bashës, pasi nuk është dorëhequr nga grupi parlamentar i PD-s, i cili tashmë kontrollohet nga Sali Berisha, siç ka bërë disa ditë më parë Enkelej Dalibeaj.
Burimet thonë se nëse Basha dëshiron, përfshirja e tij në partinë e re nuk përjashtohet. Fatbarth Kadili është një tjetër emër i cili pritet i bashkohet kësaj partie, ndërsa janë të ftuar edhe figura të tjera, të cilat mund të jenë larguar nga politika. Burimet thonë se ideatorët e kësaj lëvizjeje janë duke diskutuar edhe me deputet të grupimit Basha për të qenë pjesë e kësaj force, ndërkohë që përçarja e tyre u vure edhe përpara disa ditëve kur Basha thirri Këshillin Kombëtar dhe deputet të pranishëm nga 10 ishin vetëm 5, Arbia Galliu, Oriola Pampuri, Selaudin Jakuplari dhe Merida Bakiu. Kjo partiere opozitare pritet të quhet IDE, Iniciativa e Demokratëve Euroatlantik. Kjo parti nuk do të ketë një kryetar, por do të drejtohet nga një organ kolegjial në zgjedhjet e vitit 2025. Shkojmë tani në një hapësirë publicitare. Rikthehemi drejt për drejt, nderuar shikues, në një lidhje live me kolegen Klodiana Lala, sepse prokuroria e posaçme ka sekuestruar rreth 7 pasuri, përfshi kompani, toka dhe hotele në kuadër të hetimeve të dosjes 5D të ish-zyrtarëve të Bashkisë Tiranës. Disa prej pasurive përfshirë edhe hotelin luksoz Mediterranean Investment Group në Durrës, janë në pronësi të Redi Mollës dhe familjarëve të tij. Lidhem me Klodin për të marrë informacionet e mëtejshme. Klodit, përshëndes. Përshëndetje Nisida. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka vendosur sekuestro mbi kompaninë 5D, pronar faktik të së cilës dyshohen sipas organit të akuzës të jenë Redi Molla dhe Mariglen Qato, dhe ish zyrtarët e lartë të Bashkisë së Tiranës, të cilët janë arrestuar në ndyshimet për veprat penale të korrupsionit, shkeljes së barazisë në tendera e po ashtu pastrimit të produkteve të veprës penale ose ndryshe pastrimit të parave si dhe fshehjes së pasurisë. Pasi prokuroria vendosi arrestimin e dy ish drejtorëve të Bashkisë së Tiranës dhe caktimin e masës së sigurisë arrest me burg për Taulan Tushën, një tjetër ish drejtor i cili ndodhej më herët në masën e sigurisë arrest me burg në lidhje me aferën e incineratorit të Tiranës, ndërkohë që firmosi masa ndaluese edhe për zyrtar të tjerë të këtij institucioni, vijoi me hetimin pasuror për personat e përfshirë në aferën 5D. Nga këto hetime ka rezultuar se kompania 5D, që sikur se thash zotrohet në mënyrë të tërthort nga dy zyrtarët e Bashkisë Redi Molla dhe Mariglen Qato, ka përfituar tendera të konsiderueshëm nga Bashkia e Tiranës. Pra vetë zyrtarët e Bashkisë në atë kohë bënin tendera dhe ja kalonin kompanisë 5D, që po ashtu e kontrollonin në mënyrë indirekte. Për këto arsye, prokuroria e posaçme ka kryer veprime hetimore për të verifikuar mënyrën e qarkullimit të parave dhe ka arritur në konkluzionin se ata janë produkti veprimtarisë kriminale. Për këto arsye ka shkuar edhe në sekuestrimin e kompanisë 5D, sepse rezulton se kompania është përfshirë në transakcione edhe kundrejt shoqërive të tjera tregtare, dhe këto para sipas prokurorisë posaçme janë para që rrjedhin nga aktiviteti kriminal. Nga kryera e veprimeve hetimore janë mbledhur provat e nevojshme, thekson prokuroria, nga cilat krijohen dyshime të arsyeshme se shumat monetare, pra parat e përfituara në mënyrë të parregullt nga shoqëria 5D Konstruksion SHPK, që përbëjnë produkt të veprës penale, janë nxjerrë jashtë sistemit bankar nëpërmjet skemës së pagesave për punime fiktive, duke u disponuar cash, dhe pjesërisht janë reinvestuar në aktivitetin tregtar të shoqërisë 5D Konstruksion. Gjithashtu janë krijuar dyshime të arsyeshme se parat e përfituara kesh janë përdorur më pas për të investuar në blerjen e pasurive të paluajshme. Për këto arsye, prokuroria e posaçme është drejtuar gjykatës me kërkesën për sekuestrimin e pasurive të mposhtme. Është sekuestruar shoqëria tregtare 5D Konstruksion së bashku me pasuritë e paluajshme dhe të luajshme në pronësi të saj, si dhe shoqëri tregtare që janë përdorur dhe kanë shërbyer si mjet për të realizuar veprën penale, pra atë të pastrimit të produkteve të veprës penale ose thënë ndryshe pastrimit të parave. Gjithashtu, është sekuestruar një pasuri e paluajshme lloj trual në sipërfaqe 506.25 metër katror dhe ndërtesë me sipërfaqe 164 metër katror, që ndodhet në kryeqytet, e regjistruar në emër të familjarëve të Redi Mollës. Po ashtu, është sekuestruar një tjetër pasuri e paluajshme me sipërfaqe 51.3 metër katror, e regjistruar po ashtu në emër të familjarëve të ish-zyrtarit të lartë të Bashkisë Redi Molla. Është sekuestruar me vendim të gjykatës së posaçme shoqëria tregtare Restur SHPK, së bashku me pasuritë e paluajshme dhe të luajshme në pronësi të saj, pra thënë ndryshe e gjithë godina bashkë me truallin, por edhe me automjetet apo
asetet të tjera që zotrohet në mënyrë direkte nga shteta si Redi Molla, si pasurje së cilës korespondon me vlerën e produkti që dyshohet i jetë përfituar rrëshvet. Janë sekuestruar 24% të kuotave të shoqërisë tregtare Mediterranean Investment Group me selinë në Durrës. Bëhet fjalë për këto aksione janë të regjistruar në emër të shoqërisë tregtare Restur SHPK me ortak dhe administrator Redi Mollën. Kompania Mediterranean Investment Group është duke investuar një shumë prej 50 milion euros duke ndërtuar një nga hotelet më luksoze në qytetin bregdetar dhe kjo shoqëri ka status special me propozim të Ministrisë së Kulturës dhe Turizmi. Dhe 24% të aksioneve të kësaj shoqërie, që i përkasin ish zyrtarit të Bashkisë së Tiranës Redi Molla, janë sekuestruar tashmë, por nga ana tjetër duhet theksuar se Mediterranean Investment Group është një shoqëri e cila përbëhet nga 4 aksioner dhe një tjetër aksioner është një zyrtar aktual i Bashkisë së Tiranës, ndërkohë që aksioneri i tretë është një nga personat e dyshuar i cili ndodhet në arrest në shtëpi në kuadër të hetimeve që po kryhen për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, a i ndodhet aktualisht zoti Agjia ndodhet në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Pra bëhet një lidhje mes hetimeve për ish-ministrin e shëndetësisë Beqaj dhe aferës 5D. Gjithashtu, Prokuroria e Posaçme ka sekuestruar apartament 122.7 metrë katror që përket familjarve të Mariglen Qatos, po ashtu është sekuestruar edhe një tjetër apartament në sipërfaqe 86.4 metër katror e lidhur mes familjarëve të Mariglen Qatos dhe shoqërisë 5D Konstruksion. Prokuroria e Posaçme thotë se tashmë pasurit janë duke kanë kaluar në zyrën e menaxhimit të pasurive dhe aseteve të sekuestruara dhe po administrohen nga ana e tyre me një administrator të posaçëm, por nga ana tjetër janë duke vijuar hetimet për zbuluar nëse ka pasuri të tjera, të cilët ish zyrtarët e lartë të bashkisë i kanë fshehur në emrat të personave të tretë. Nga ana tjetër është duke vijuar hetimi pasuror edhe për kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Erion Veliaj dhe familjarët e tij të ngushtë apo personave të bashkëlidhur me të. Faleminderit shumë Klodi për gjitha detajet që përcove përmes të raportimit të drejtë për drejtë rreth këtij lajmi. Faleminderit juve. Vjojmë dhe me disa lajme të tjera. Digjet qëllimisht mjeti i krye inxhinierit të OSHE-s në Durrës, Arben Alushi, në orët e para të mëngjesit mjeti T-Benz në pronësitë Arben Alushit, ju vu flaka tek sa ndodhe i parkuar në lagje nr. 17. Si pasoj për hapjes flakve është djegur dhe një automjet tjetër që ishte i parkuar pranë. Dyshohet se zjarrvënia ka qenë e qëllimshme, ndërsa si pasojë e flakëve dëmet e shkaktuara në mjete janë të mëdha, po hetohet për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Një zjarri për masave të mëdha përfshiu dy fshatra në Dropull, duke rrezikuar disa banesat dhe biznese. Zjarri u përhap nga një vatër e pashuar në zonën e Delvinës, duke përfshirë kullotat e malit të gjërë dhe vuri në rrezik banesat dhe bizneset në fshatin Frashtan dhe Dropull. Për lokalizimin e flakëve në ndihmë të zjarrfikësve të Dropullit shkuan edhe zjarrfikëse nga Gjirokastra dhe Libohova, ndërsa në zonën e malit të gjërë u operua nga ajri me helikopter për shkak të terrenit të thyer. Grupi hetimor po punon për zbulimin e shkaqeve të zjarrvënies. 6 aksidente me 10 të plagosur është bilanci së dielës në qarkun e Korçës. Ekspertët pohojnë se të gjitha kryqëzimet që lidhin zonat e banuara me akset nacionale janë cilësuar sinjola të zeza, ndërsa banorët theksojnë nevojën e ndërtimit të nënkalimeve në mënyrë që të mos u rrezikohet jeta. Një bilanc i frikshëm aksidentesh është regjistruar vetëm gjatë ditës së dielë në qarkun e Korçës. 6 aksidente me 10 të plagosur kanë ndodhur në rrugët e këtij qarku. Më konkretisht, 2 aksidente kanë ndodhur në qytetin e Pogradecit, 2 në aksin nacional Korç-Pogradec dhe 2 në aksin nacional Korç-Bilisht. Aksidentet, si pas policisë, kanë ndodhur për shkak të shpejtësisë të normave të lejuara. Ndërkohë, ka pasur edhe raste parakalimit të gabuar apo dalje nga rruga. Por nuk përjashtohen edhe ato aksidente që kanë ndodhur për shkak të mungesës së ndriçimit në rrugë. Edhe banorët që jetojnë afër zonave me risk pohojnë të njëjtën gjë. Aksidente ndodhen edhe nga
qarkullimin detyrimisht nga alkoholi, nga shpeciaja, nga droga, nga të gjitha. Po aksidente ndodhen edhe në këto linjat që janë bërë jo të rregullt atje ku e ke këtu kryqëzimin e plasës këtu në autostrada. Që ajo ishte për nënkalim, ajo u bë që i bën drejt njerëzit. Detyrimisht do bëhet aksident. Ja kjo rruga këtu që është poshtë, kryqëzim, domethënë që lidhet me këto rrugët jo kryesore. Do mbi kalim në kalim që të ikin, ati bërë kup makinat edhe kështu që ka aksidente. Ska lënë të zaden, pijin, bajin, farmakosin edhe përpiqen njërën me tjetërën. Si pas ekspertëve, të gjitha kryqëzimet që lidhin zonat e banuara me akset nacionale janë cilësuar si një olla të zeza. Ndaj dhe drejtuesit e automjeteve duhet të tregojnë më tepër kujdes, sidomos me shpejtësinë, pasi duhet thënë se ky aks Korçë-Bilisht, por edhe Korçë-Pogradec kanë kufizim shpejtësie maksimale deri në 80 km në orë. Gjithashtu, pranë zonave të banuara, shpejtësia duhet të reduktohet deri në 40 km në orë. Miliona para janë shpenzuar për ndërtimin e rrugëve në bashkinë e Rogozhinës, ndërsa banorët pohojnë se nuk është kryer rehabilitimi i rrjetit të ujësjellës kanalizimeve. Ata thonë se asfalti është hedhur sipër çakëllit, ndërsa theksojnë se që për vitin 1952 nuk është kryer asnjë investim në lagjet e tyre. Miliona para janë shpenzuar për ndërtimin e rrugëve në bashkinë e Rogozhinës, ndërsa banorët pohojnë se çdo pëllëmbë shtruar është ndërtuar pa asnjë lloj standardi. Sipas banorëve, firma ndërtuese nuk ka kryer rehabilitimin e kanalizimeve të ujrave të zeza dhe atyre të bardha, ndërsa situata vijon të mbetet problematike prej vitesh. Ne duam për kanalizimin e avjesh ju na hin drejtë brenda. Po patët posit na bëni kanalizim. Pa shtruan asfaltin ikën ata, sa shtruan asfaltin. Po për smarin. Kanali i ka përtoj dhida, orin e dhida është këtë rrugë, s'ka si gjotë njërë du, që ka? Kësa i lagje prej vitit 52 deri me nuk është bosh i lojgja e. Thonë që da shtrojmë, da bojmë që shëndekën e këti, ne ngërim problemin e kanalizimit. Ngërim problemin për shemëll e rrugës, e dritave, e tjera probleme. Po, punë është që të bëhë të mënë, që dojë gjo. Tu s'ka asi loj kanalizimi, asi diçka, gjithë ujti dhe më thonë që dhe vi shireva, gjithë dhe hy në përshpijet e robot, se s'ka asi loj prite, asi loj diçkaje, edhe i bini me çdo familjarë të bojnë nga 200-300 lekë shpenzim beton që të nëjë si për asfalti tyre. Banorët pohojnë se asfalti është hedhur si për çaklit, pa u kryer rehabilitimi i rrjetit të ujësillës kanalizimeve, ndërsa thonë se në bashkinë Rogozhin ka lagje që nuk kanë para asnjë investim që nga koha e diktaturës, duke lënë banorët në kushte të vështira infrastrukturore. Këtu përfundon edicionin e lajmeve në News 24, për më gjerë ju ftojm të klikoni në balkanue.com për lajmin më të fundit, mund të na ndiqni edhe përmes live streamit, po kështu edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube, News 24 Albania, aty gjeni edhe emisionin kjo javë. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshim.